إن الحمد لله نحمد ونستعينه ونستغفره ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله E falenderojmë pa fund, shumë përzemërsisht, sëndjusin, kryusin dhe shpiksin e qejve dhe tokës. Vlezër edhe motrat ndëruara, e falenderojmë shumë atë i cili nuk e pa mas një të mirë vetë se ishte dhurat e drejt për drejt, pa e kujvokë, e Zotit ton të dashur. I madhnushmi Allah s'ka asnjë interes për krijesat e tij. Siç tha Musa alayhis salam, inna Allaha laghaniyul hamid. I tha popullit tij, sikur gjithë ju, po edhe çfarë ekziston në tokë ta mohojnë Zotin, fe inna Allaha laghaniyul hamid. Me të vërtetë Zoti është i panevojshëm për të gjithë, i falenderuar nga qenia e tij madhështore. Për këtë arsye e solli Islamin, Kur'anin famlart, dërgoi librat e shenjtë, pejgamberët e të madhit Zot që erdhën për të mirën tonë. Erdhën që i madhi Zot ta derdhi mëshirën e tij të pafundme për krijesat e tij dhe në veçanti për njeriu. Prandaj ne e falenderojmë shumë atë që na bëri për njerëzve, edhe na bëri për muslimanëve, edhe muslimanëve. Dëshmojmë një zëri, me një dëshmi që peshon më shumë se qiejt dhe toka, me një dëshmi që lumë për atë që jeton me këtë dëshmi, vdes me këtë dhe ringjallet me të përpara Allahut madhnushëm, që është La ilaha illallah, Muhammedun Rasulullah. Që është Zoti i qejve dhe i tokës, është një dhe një i vetëm. I vetmi që meriton lavdrim, madhërim dhe i vetmi që duhet adhuruar, dhe Muhamedi, pejgamberi i fundit, është i dërguar prej tij. Vëllezër, edhe motrat nderuar, në këto pak minuta që do të ndajmë bashk, është vetë xhumaja e vlefshme, po edhe mendimet që shkëmbejmë bashk. Edhe informacioni që ndajmë, për shkak se jo gjithë ne kanë të njëjtën kohë për të lexuar, të njëjtën kohë për të kthjelluar, të njëjtën kohë për të medituar dhe të njëjtën kohë për të sqaruar. Për këtë arsye i takon teologëve o xhallarëve që më të mirën e asaj që studiojnë, më të mirën e asaj që dëgjojnë, më të mirën e asaj që meditojnë ta ndajnë me vëllezrit dhe me motrat e tyre në veçantë ditën e xhuma, që është një kushtrim javor për t'ju drejtu vëllezërve dhe motrave që ndoshta jo të gjithë kanë pas mundësi. Për shembull, sot do të ndaj vetëm një ajet: "Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum." Thot nuk e kemi dërguar asnjë të dërguar, pra pejgamber, vetë se i ka fol popullit tim me gjuhën e vet. Liyubayyana lahum, që t'ja sqaroj atyre të vërtetën e madhe të sunduesit suprem të universit. Ky ajet i don minimumi 10 hutbe për t'u sqaru. Vetëm ky ajet. Duket i thjesht, nuk është aq i thjesht. Ktu ka shumë për të folur. Por ne nga 10 hutbe do ta kthejmë vetëm në pjesën e parë të hutbes. Shkurt. Ka thonë, nuk e dërgojmë një pejgamber vetë sa i duhet tjetë për i poplit dhe të di gjuën dhe t'ja sjaroj me gjuën e vetë, jo me gjuë tjetër. Poplit vetë, po qartë, bukur, këndshëm, me prioritet, nga aja deri këzhëja, fenat madhit Zotë. Tari që ndodhë? Pse thashë është temë shumë e gjerë, ndo të cekë pak. Li ju bellin e lehum, këj dërguar, duhet t'ja sjaroj njerëzve. Që ndodhë kër sjarohet? Njerëzit, kur vjen i pejgamber, ka tre lloj njerëzit që tokë s'ka të katërt. Grupi parë janë ato që e pranojnë, lumë për ato. Lumë për ato dhe lumë për Zotin që pranojnë ato. Sa i mirë është ai. Kjo është grupi parë, i bekuar. Ka i grup dytë,
kundërshtar. Por këto nuk gjikohen për 2 javë, as për 1 muaj, as për 1 vit. Don kohën e vet, pejgamberi Muhammed alayhis salam i foli popullit vet vite e vite, 23 vjet ishte midis tyre. Se do kohë, sepse njeriu që akoma s'është informuar me Islamin, ka 1 milion e një paragjykime. Ka shumë gjëra që ai si kupton se është rritur në traditë tjetër, në kuptim tjetër me zotra të rrejshëm. Familja përpara ndoshta ka qenë larg Islamit, larg kuptimit. Pra është një botë vete, li ju bejin e lehum do kohën e vetë. Pra ne mos ju mërzit, qoftë me prindrit, qoftë në fisin tëndë, qoftë në shkollë, qoftë në punë, dikush që kundërshton, mos ju grindë ma atë. Por, bëje si pejgamberi a.s. i cili i justifikonte, se ndoshtë e do të vitit ato e kuptojnë. Pastaj leja Zotit Gjithësisë në dorë. A i e din pastaj zemrën dhe i udhëzon kur e meritojnë dhe i dënon kur ato janë kundërshtar të rrept. Po grupi tretë që po na shfaqet nga ky ajet, ka dhe i grup tretë. Pra i pjesë e pranun, inshallah i madhi Zoti ja borris xhenetin. I grup tjetër e kundërshtojnë, masi Zoti derdhi dhe i mbuloi ato me të mirat e veta. Këto me drejtsinë e Zotit meritojnë dënim. Po është i grup tjetër i madh është shumë. Atyre që si është që ato s'kan kuptuar ndonjëherë çfarë është Islami, apo s'kan kuptuar përpara kur ishte Musai apo Isai apo Ibrahimi alayhiselam e merad. Ky është i grup që gjithë ahlusun një tjohet gjema, pra gjithë ulemat e mdhej të Kur'anit dhe të traditës profetike kanë thonë, ky grup është ndorë në Zotit. Ditë në gjykimit, a i do meret me të. Ibni Kethirin, tefsirët e veta, për shembull, kanë thonë që ky grup sprovohet në ditë kur dali për para Zotit. Se këto, grupi tretë që po vlasim do justifikohen, o Zotit madhë do thonë, nuk e kemi kuptu, nuk në është qjaru, apo hasha lillah, ho gjallarët, djetarët, Gjemati në atë kohë ka qenë aq ignorant sa s'ja ka shpjeguar mirë popullit vet. Dhe do majnë përgjësi o xhallarët. Gjemati, intelektualët musliman, që se kanë shpjeguar Islam në dur dhe ndoshta do justifikojë Allahu ato. Po kjo un po ka vetëm këtë. Kjo s'është asajet i plot, po i ka shumë ajete që e vërtetojnë këtë që o ma kunna muadhibina hatta nab'ath ar-rasula. Asnjë se dënoi thot pa i dërguar pejgamber. Në Kur'an, sura Isra. Pra, kështë kjo që po thejmë në është sura Ibrahim, e para ishte, pra ndaj thashtë do hutbe masudë, kjo është tem shumë e veçantë, kjo është tem që ti sot e merë esencën e kësaj. Ka shumë njerëz që si ka shku për Islam i bukur dhe i pastër dhe i mrekullueshëm, apo hasha lillah i ka shku si terror, si e keqe, si ignorancë, si padituri. A i ka llogari tjetër ke i madhi Zot, si mas informacionit që ka pas, dhe si mas diturisë që ka pas në raport me Islamin, apo si pas shtrembrimit që i ka shku ati. Është pun tjetër, lejse le kemi në emri shej, ka thonë në i ras pejgamberit ton. Nuk është qështje, ty këtë qështje së për këtë fare me njerëzit e mi e di unët. I madhi Zot i ka parasysh njerëzit e vetë. Kjo është pjesa parë, pjesa dytë është që du të mi fol njerëzve me gjuhën, pra i që i fol, du t'i foli me gjuhën e vetë. Ne i themi në gjuhën popullore, me gjuhën e nënës. Kur ti flasish, isha amanetit madh kemi. Qa thot Zoti, mas pak, thot kujto poplin, popujt e më parëshur, thot poplin e Nuhut, poplin e Themudit, poplin e Adit, dhe shumë popuj që erdhen mas tyre që nuk i din askush përveç Allahut madhnushëm. Janë brënda dijes ati, po njerëzimi nuk i kam bajt si kronologi historike. I madhi Zot, grimsa nuk i ka shpëtu, i ka regjistru dhe do jenë prezent ditë në gjykimit. Atyre thot, i folën pejgamberët, çdo populli, i folën pejgamberët e vetë. A i di që fa i thamë përgjigjen? Tha neve në këte që në thris një ju jemi në dyshim madhë. Dhe ne që këte që po në shpjegon ju jemi të hutuar plotësisht. Qfar i kanë thonë? Ty të kara rasti me dikën për i tyre të flasësh po. Nuk të kuptoj, pu shose në mërzite, nuk dua të dëgjoj, nuk e kuptoj këtë që po thua, nuk besoj që ka Zot, kam pas një përgjigje gjithë, dhe aja, prioritetet që po thoja, ati që a i kanë thonë, imbrekulli që e shpjegon Kurani, o kalet rësullu e fillahi shekku fatiri se ma vati lë ardhë, tha ju, keni dyshime ku, ke shpikë si i qeve dhe i tokës, ju kanë drejtu gjithë pejgamberet e kanë fillu kështu thirjen islame, thirjen në emrin e të madhit Zot, e fillah në Zot keni dyshim fatiri se ma vatil ërt a i nuk i krijoj, a i shpiku qejtë dhe tokën me i kriju është i gradë më e vogël me i shpik është që i ke kriju
po s'ke pas shembull përpara, i ke shpik ato, i ke kriju, i ke përsos, i ke ndërtu dhe e ke bo njëri unë të parin. Kjo është, kjo vjen mas shpikjes. Fatir nuk është khalik, khalik është krijus, kurse fatir është me shpik, nuk ke pas shembull tjetër. Ti e ke filluar i pari, i madhi Zot s'ka pas nevojë më e pa. E ka shpik universin, e ka kriju, e ka përsos, e ka rendit, e ka precizuar atë. Mahnit është nga gjitha anët, që nga fëmija që krijohet në barkun e nanës, deri ke galaktikat dhe yjet e mëdha që po mahnisin shkencëtarët çdo ditë që kalon. Tani, si janë drejtuar po se njeriu është prandaj do të durim. Vllai dhe motër të begatoft i madh i Zot, duro për t'i shpjeguar njerëzve Zotin e gjithësisë. Pejgamberi ton, Belkhalu adghathu ahlam, thanë ky për pejgamberin ton, ky vetëm ndëron, se i fliste për xhenetin, për xhenemin, për botën tjetër, për universin, nga që ishin ignorant, i thoshin, ky është ndrymtar. Beliftara, ky po e shpith këtë fe, po e shpik. Belhu e shair, a i është poet. Pasta i thanë, është magjistar. Pasta i thanë, a njeri psil ka Zoti, si puna jone ti, qa kjeti dalim nga ne? Pse nuk solli Zoti engjëj? Po ti sillte engjëj do thoshin, po ky s'është si ne, ky s'merret shembull, ne e dojshim njeri. Pra njeriu e ka në natyrën e vet ai që zdo, për shkak i thuti dikujt sot, kush i krijoi qiellin dhe tokën? Kush i krijoi këtë makro të madhe kaq të bukur? Kush të krijoi ty? Ai ç'a do të bëj tha, po pse Islami kom pa ato un, ISIS-in që udhin bomba. Ha shive si e devion. Dhe ç'a i thoshin pejgamberëve në Kur'an? U e ma antum, masi kur i than, a nuk besoni u keni dyshim në krijuesin e madh qiellit dhe tokës, ç'a i than? E, po ju jeni njerëz si ne, e devi, nuk mundet, nuk kam parë, pa shat madhi Zot, njeri të mençur, deri sot që të mohoj që këtë univers e ka kriju i Zot. Njeri, një tem, një hartim, një analiz, një shkrim të mençur, sot se ka bërë njeri dhe s'ka për të bërë kur deri në kiamet, që të argumentoj universin me precizitetin, mrekullin për sosmërin dhe më fund zjeri konkluzionin që s'ka i krijus. Nuk e ka bërë kush dhe s'ka për të bërë deri në kiamet. Bile zla dhe motër, pse këtu dhe tjetë pika strategjike e jona në afrimin e njerëzve ke Islami dhe ke besimi ke i madhi Zotë se ky është amanet i madhë, se ne e flasim gjuhën e poplit tonë, është që sot është bo më e letë që njerëzit ta besojnë Zotin. Vetëm ai që donë tjetë donë me shkatru vetën me zorë. Pse sot? Sot Zotin a fletë me miliarda. Ne sot unë po flasë dhe po i radhisë mendimet e mija në memorien time, në trurin tim. Truri njeriu të peshon një kilo e gjysë. Është shumë preciz, gjoja ndoshta më e përsosur e kësaj toke, por peshon vetëm 1 kg gjys. Sa neurone i ka? I ka 100 deri në 200 miliard neurone që funksionon. Pra Zoti nuk po vlet më me mirë, as me miliona. Sot ai po i vlet njerëzimit me miliarda. Që të funksionojë në mënyrë kaq precize truri jon, përbohet nga 100 deri në 200 miliard neurone, qeliza nervore. Kush i bëri këto? Deri sa kam pas debat shkenstarët që ka më shumë neurone truri, apo më shumë yje galaktika jonë u dha i qumësit. Dhe konkluzioni përfundimtar i shkenzës është që yje më shumë janë galaktikën tonë, sepse ato janë 200 deri në 400 miliard yje. La dhe modër bega tofti madhi Zotë, mos atur prejnë vetën. Mos atur prejnë vetën se po vlasim vetëm galaktika u dha i qumësit e jonë, është 200 deri në 400 miliard yje, kurse neuronet në trurin e njeriu janë 100 deri në 200 miliard. Tani kush i krijoi këto? Ja ti, sot jemi në xhami, se Zoti i ka prezente, Zoti thot, sot inshallah në të ardhmen. Jo, i ka prezente. Ne sot jemi në xhami. Ju bëk gjë më të bekuar s'ka. Gjë më të mirë s'ka. Ne jemi këtu. Si funksionojmë ne? Çdo njeri në trupin e tij ka 100 miliard qeliza. Unë jam të fol vetëm i gjotë më kësedonë së provë Zotit. Thoshtë e folë, folë, se fletë lezeqën, po zemrën veje pak më punë, se unë ta kom dhuru, po veje pak më punë. Atë flitësha, apo të veja zemrën time në punë? Prapë zemrën është miliarda. Deri sa vdes njëri unë mosh mesatare, kjo zemrë, kjo orë perfekte, që orët zviceriane janë zero për para saj, rreth 2 miliard e gjysë deri në 3 miliard herë gjatë jetës njëri unë. Dhe një qatë se me vazhdo kështu duhet me fillu të qajmë gjami pëstaj. Për nga mirësit. Dhe gjëja një nga perlat e mëdhajët Kuranit, i thot faraoni Musës. O ma rabbu kumaja Musa. Tha kush është Zoti juaj, o Musa? Qive, pejgamberët kanë qenë njerëz që e kanë njohë më mirë Zotin e gjithësisë. Si qa përgjigje precize. Tha rabbuna, elledhi ata kulle shenë, khalqahu thumma hada. Tha Zoti, jon, o Firaun. Firaun e qute Zot vetën tokë.
Tha Zoti që na ka dërguar neve është që i dha çdo gjë e krijim dhe udhëzoi atë. Sot për shembull shkenca çdo ditë zbulon gjëra të reja dhe tregon qëllimin e saj, ne kemi ditur atë. Se Zoti gjithësisë nëpërmjet gojës Musaj dhe shumë ajeteve tjera thot ai që i dha krijim çdo gjëje dhe udhëzoi atë nuk e krijoi kot. Jam tepër, jam meditim unë, jam meditim thellë. Sot shkencëtarët zbulojnë yjet kanë qëllimin e vet. Forca gravitetit ka qëllimin e vet. Pemët na japin oksigjenin kanë qëllimin e vet. Dielli janë zbuluar shumë qëllime që i ka të mira për tokën, ka qëllimin e vet. Çdo gjë ka qëllimin e vet, toka ka qëllimin e vet, kodrat dhe malet janë mbështetëse të tokës qëllimin e vet. Jam me meditim thellë çfarë i hutoj ata më thon, gjitha gjërat pas kanë qëllim. Po unë njeriu ç'a qëllimi kam? Është hutim i madh. Se mund të jesh shkencëtar në një fushë, po je i paditur në fushën tjetër. Jam se po të lexoj çdo ditë të dhëna shkencore, shkencëtarë çdo ditë po zbulojnë perla dhe gjëra që kanë krijim të bukur dhe qëllim të caktuar. Po nuk i thoj një herë këto vetës, po unë ç'bëjnë tokë. Po unë ç'a qëllimi kam vetë. Qëllimi jonë është shumë i madh. Ato inshallah ju zën Zoti ta kuptojnë. Sepse çdo gjë i është nështruar njeriu. Njeriu është krijesa më e lartë, njeriu është krijuar me qëllimin më të madh për ta njohur Zotin, për ta adhuruar, për ta dashuruar, për t'u afruar ai, për t'u afruar me vepra të mira, për t'u nderuar këtë botë, për të hyrë në xhenet, për të qenë i përjetshëm. La ilaha illallah. I tha faraoni, "Po kush është ky Zoti i gjithësisë? Rabbu semawati wal ardi ma bainahuma in kuntum mu'minin." Tha, "Zoti është krijuesi i qeve dhe i tokës, dhe çka ka ndërmjet tyre, nëse doni të bindeni." Faraoni thoshte un jam Zot, pasha Zotin as i ajet Kurani nuk e ka kundërshtu kur Musa i ka fol për universit. Nuk ka njeri nga 8 miliard të kundërshtoj dhe të t'japi argumente logjike që universi është rastisht. Se edhe ateisti më i madh e thot me gojë, nuk e thot në praktik. Edhe ateisti më i madh thot universi është krijuar rastisht, asnjëherë nuk ka shpresuar as i ateist në botë që të ketë fëmijë nëse nuk martohet, bashkohet me bashortën e vet që të lindë fëmijë. Ateisti më i madh thotë ky univers është rastisht, po shkon punë një muaj rresht për ta marrë rrogën fund muajit. Ateist me fjalë, kurse se bebçi i pa fund kur vjen puna për interesat e veta, kur vjen puna ke Zoti, që ka universi rastisht nuk ka Zot. Kurse për ta marrë rrogën duhet punosh i muaj, për të pasur fëmijë duhet martohesh, kurse universi që e ka rastisht, nuk ka dalë njëri i mençur dhe s'ka për dar deri në kiamet që të thotë diçka për sa i përket kësaj. Çfarë na takon neve, jam ke prioritetet. Ne vla dhe motër të begatoft i madhi Zot, t'ja shpjegojmë këte prioritet. Ne duhet t'a fillojmë se kanë musliman të quditëshëm, që më shumë për i largojnë se sa po i afrojnë, flasin gjëra të të mërshme. Flasin gjëra që në gjenë pëtala lëqe. Ki amanetin e kësaj t'lutem vla dhe motër. Fliti njerëzve për kryojësin e qeve dhe tokës. Kur pranojnë që ka i Zot, duhet t'i thushë që t'i falet Zotit. Kur t'vi mu i Ramazanit t'a gjërojë. Kur të vi puna nga pasuria të japi 2.5% dhe kur të ketë mundësi të shkoj të bëjë haxhin e lavdishëm. Në qovë se ti pranon këto, duhet ti shpjegosh mënyrë graduale 1503 ajete që flasin Kur'an për moralin. Dhe do Zoti të dëgjon, ti flasësh që ka 856 ajete për diturin. Dhe fillon njeriu stabilizohet në artin e madh të islamit bukur. Po që fatkeqësisht muslimanët janë akoma i pjesit që ditëshë. Gjithë kjo fe madhështore, gjithë kjo udhëzim i madh hyjnor, wala qad arsalna Musa ila qaumihi an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur. I ka thon Zoti gjithësisë Musait, e dërgova Musait, thotë çaj tha popullit ti nxjerrte nga errësira në dritë. Libër thotë që e zbritëm këtë Kur'an për çfarë qëllimi, për të nxjerrë njerëzit nga errësira në dritë. Kurse kupton mirë Islamin mbetesh prapë në errësirë. Pejgamberi jon ka qenë kulmi dhe me këtë e mbyll kulmi nacioni i durimit për t'ia shpjeguar njerëzimit Zotin e gjithësisë. I vdiq gjaja vet. I hiku ai që e mbronte. I vdish bashortja vet, i hiku Hatijeja radiallahu anha, i hiku fuqia shpirtërore. Dhe pastaj kur ishte në luftën e Uhudit e plagosën deshe vran dhe i tha bashortja vet, Aisha, tha oj dërgumi Zotit, ke pas ditë më të vështirë se kjo. Imagjino, ishte gati duke e vra ato, aq shumë donin që ta eliminonin pejgamberin alayhis salam, që si kishte fare problem me vdekje dëshmor. E plagosën, mendun për një çast që u vra pejgamberi alayhis salam. Tha, kam kaluaj ditë më të vështirë se kjo. Tha, kush është më e vështirë se kjo? Tha, kur shkova për shpërnda fenë islamin në Taif. Pejgamberi alayhis salam i vdiq xherajs, kishte më mbrojtje. Mekës ju ngushtu shumë, jetën Mekë ju ngushtu shumë, sdo t'i të shanin, a ofendonin, donin t'a eliminonin, bashortja që e priste shumë mirë shpi Hatijeja, ndroj jetë dhe ajo, dhe Zoti i tregoj që të mjaftoj ju në Muhammed.
Qa të bëndën me gëzjeti për kraje, shkoj për gjithë për kraje në pajvë. Shkoj të ke udhejsi të saj bin të dere, sa afshin dere në ato, qa të dëmë tjo Muhammed, tha ka marë për të shpërnda islamin. Aty të gjeti zoti për pejgamber, ti smeritona si gjo, jo pejgamber, di. Ja, ja hisshin dere për pas për tyres ti. Shkoj ke i tjetër, tha, në qofë se ty të ka qu pejgamber, po, unë kur zbesoj as zot ma. Dhe thot, o bashkërtja ime, ta shikoje se si ftyrën time, ishte prekupimi i madh, isha në shqetësim të madh, më kishin ofenduar rënd, më kishin turpruar me gjitha llafet. Mendova se në Taif po gjej një preje se në Mekë ishte ngushtuar jeta shumë, atje e gjeta më të ashpër situatën dhe bashkë me Zejdin ngadalë dalin nga Taifi, si ka mjaftu kjo? I thab mirë që më pritet kaq keq paktën mos i lajmëroni Mekasit që kam ardhur këtu, ato pa marrë fjalën mirë pejgamberi i çu spiunët atje dhe kur do dilte nga Taifi vetëm qartë shikoj të çmendurit dhe fëmijët e gjunin pejgamberin me gur, njeriu më të mirë që pa historia botërore dhe nga këmbët e tij rrit në gjak derisa i doli Zejdi për ta mbrojtë dhe i bishin gurat derisa e kanë çarën kokën e tij. Është ul, mbasi ka kalu, i ka ngrejt durët i famshëm i madh i pejgamberllëkut dhe ka thonë ja Allah. Un o ti që ndriçon me dritën tënde qejtë dhe tokën. O i mallëshmi Allah ka thonë. Un kaq ditë thras në pen tënde, faji është imi se nuk po ditë i thras njerëzit e tuj më mirë. Në qofë, dëgjoje, në qofë se ti sot nuk je nxehur me mua dhe hidhru, mos e quaj asgjë atë që më kam dosh. O Zot, tha vetëm i kënaq me mua. Imagjino lidhja e fuqishme, çfarë si kishin bërë. Dhe thot, o bashkëshortja ime, duke ecur, vetëm ashtu i prekupuar, e kthej kokën lart. Dhe në një re të madhe e shikoi vetë Gjebrail Emini. Kur e kthej kokën, Gjebrail Emini e shikon pejgamberin alayhiselam në kulmin e prekupimit ditën më të vështirë të jetës. Tha, o Muhammed, selamu alejkum. A thonë, alejkum selam, ja Gjibril. Tha, Zoti gjithësisë e ka parë çfarë bëri popullit Taifit me ty, pra si e teproj. Ka marrë, tha, me engjëllin e fenomeneve, universale. Urdhroje, Zoti i ka thonë bindju Muhammedit, a.s. Drejt. Dhe pejgamberi kam parë thot engjëllin e fenomeneve. I ka thonë, selamu alejkum, ja Rasul Allah. Paqja e Zoti qofë me ty i dërgu me Allahut më dënushëm. Ka thonë, alejke selam, dhe mbi ty qofë paqja. Tha Zoti i gjithësisë, suprem, i madhnushmi, ai që na krijoi neve nga një pikë uji, i qofshin fal që e don besimin me dëshirë se në Kur'an thotë ja shfaqe një shenjë njerëzimit në qiell dhe kokat e tyre rinin për ulur duke u falur gjithkohës, po nuk e don me dhunë, se ai është Zoti i gjithëmëshirshëm i mëshirëplotë. Tha engjëlli i fenomeneve i madh, Zoti ka parë se ç'bori populli i Taifit me ty. Urdhro se pasha të madhin Zot kodrat do t'i fshin ato njerëz, dhe ato s'do të jetojnë më. Por Allahu më nushëm i kështë të thonë në surën e nbija, o e marsel na kejla rahmeten lil alemin, Muhammed të kam dërgu më shirë për gjithë botrat. Tha, më urdhro të bindem, e kam të pru, të kam pritë shumë kesh, dhe gjakun të në pafajshëm, Zotim ka thonë, atë që të urdhro Muhammed i boje. Tha, jo, vetë pejgamberi lisa, tha, jo, se qoj asë një fragment sekondi, tha kam vetëm i dëshirë, tha pra te kam ardhë, tha i dëshirë e kam po, që i madhi Zot nga shpinat e këtyre njerëzve, të vinë pas ardhës që adhurojnë Zotin një dhe një vetëm dhe që unë jam i dërguar i tij. Gjebraili ka qenë prezent, ka thonë sot dhe ka, men se ma ke raufën rahim, i të vërtetën ka thonë Zotin gjithësis që të ka qujtë ty i dhemshur dhe i mëshirshëm. Edhe në fakt, mas pak kohësh u shliru Meka dhe Taifi ishtë tashme ishin po besimtarë të madhit Zot. Kjo është lezër për mos ta zgjatur, no kjo është qëllimi madhor i joni. E para, ti flasim ne njerëzve ton, se ne i di mahalët që kam, ne i di mentalitetin që kam, ju shikoni ligjërata plot, edhe nga dietar në përbot, por merreni ato me shumë kujdes, sepse prioritetet e tyre të shoqërisë janë tjera, prioritetet e shoqërisë tonë janë tjetër, sfidat tona janë tjera, sfidat e një populli tjetër janë tjera, ne që jetojmë në kontinent tjetër kemi disa sfida më ndryshe, njerëzit kanë më pak njohuri, lerja një hoxhallarëve, ulemave, njerëzve dijes që ta shpjegojnë fenë sipas interesave që i kërkon kjo fe e mallëshme. Larg emocionit dhe larg gjërave që nuk i dim,
kanë thonë djetarë të mdoj, Abdullah ibn Umeri, sahabi, pejgamberi, thoshte shpesh, nuk di. Ne këtë shqiptarët gjithë dim. Ne stemi në jërës di. Edhe i që s'ka studiu për fenë, thotë unë e di këtë qështje. Dhe i thanë, ti e shoku pejgamberi, që unë i Umeri ibn al-Khattabit, thanë, si thus di, thanë, nuk ka di e më të madhe se sa të thush nuk di. Dhe ne mos t'japim mend ju lutem për çdo gjë. Atë që e dim, që e lexojmë, që e thellojmë, e shpjegojmë, si kjo që u mundova unë sqaroj sot. Por nuk janë punë 20 minuta që folëm ne, janë ditë e janë orë që të mlidhet një rezume për ta ndarë dhe prapë them në fund Allahu e din më mirë. Jo më kur s'ke lexuar asgjë dhe pastaj i shpjegon gjithë njerëzve islamin Zoti na fal e Allahu na paf në mirësinë e tij. Amin ya rabbal alamin. Aqulu ma tastami'un wa astaghfirullahi li wa lakum wa lisairil muslimin. Elajn ahsen el kelami wa ablagan nidham kelamullahi melikil azizil allam. Shumë lavdë dhe duaja i bëjmë Zotit tonë të dashur, pa pretenduar që jemi engjëj. Prandaj gjëja parë që i gjunzojmë, i përulemi Zotit tonë dashur duke i thoni madhi Allah të qofshim falë, na i falë gjitha gjinafet e jetës tonë. O Zot, asnjëherë nuk kemi shpresu që jemi engjëj. Ne jemi njerëz që na ke krijuar që edhe bëjmë vepra të mira dhe mund të gabojmë. Na fal neve, familjet tona dhe gjithë umetin e pejgamberit Muhammed alayhis salam. O Zot, fali, mëshiroj, begatoj, lartësoj dhe nderoj, fisnikëroj baballarët edhe nënat tona. O Zot, kush ka ardhur përpara nesh tek madhështia jote, ka ndruar jetë, ndriçoja shpirtin atje ku e kanë. Arsimoj, bëj moral, çm fali dhe mëshiroj trindë dhe treja tona. O Zot, fmitan rriti, dietar të mbyllë shkencëtar, hafiz Kur'anit famlar, të ruaj ato nga çdo e keqje, nga çdo sfidë. O Zot i madh, qofshin fal, na mundson të vdesim me fjalën la ilaha illallah. Na bën neve nga ato që kur t'japim shpirti ti je i kënaqur me ne. O Zot, na jep xhenetet e firdevsit, na ruaj nga zjarri i tmerrshëm i xhenemit. O Zot, nëse jemi në xhenet, na mundson ta shikojmë bukurinë, lartësinë dhe madhështinë tënde. Ti je më i bukur, ti je më i madh, ti je më i miri, ti je më fisniku. Kush është i smur, Zoti e shërof sa më shpejt. Kush është me shëndet, mos pa smundje derisa të vdes. Amin ya rabbal alamin. Ibadallah, inna Allah yamuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimi salah.